Rezultat shumë plot për të gjithë. Dhe mbi të gjitha, një rezultat që aq sa do të na shpërblej për punën që kemi bërë, aq do të na motivoj për punën që do të duhet bëjmë. Asë të prisni që kundështarë që kemi të parë në kashmetë? Kundështarë tanë dë vërtetë janë problemet që ka çdo bashki dhe janë problemet që kemi për të adresuar dhe për të zgjidhur si vend. Jemi në një moment jashtëzakonshëm për nga shumë element, sepse po dalim në një kthesë e madhe, e fortë, në planin ekonomik. Ju besoj e ndoqët edhe raportin e fundit të planit zbatorë për rajonin, edhe vlerësimet shumë domethënëse për ekonominë shqiptare, ashtu si kundër përtej raportit të planit zbatorë, apo i parashikimeve në programet elektorale, jo vetëm në programin ton elektoral të 2021-shit, por edhe në programin elektoral të Partisë Demokratike të asaj kohë, ku paga minimale parashikoi të arrinte në 38.000 lekë brenda 2025-s, ndërkohë që sot jemi në 40.000 lekë dhe brenda 2025-s duam të shkojmë në 45.000 lekë. Por ambicia ion është që më shpejt se vonë të arrim 60.000 lek pag minimale. Fakti që jemi në kushtet kur thuaj se kemi dyfishuar të ardhur për frym nga 3.300 euro që i kishim kur e nisëm të rrugëtim në 6.400 euro, por ambicia jon është që pa tjetër të prekim 10.000 eurot në rrugën drejt Shqipëris 2030, flasin këto fakte për një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe për domosdoshmërinë për të shkuar vetëm përpara, sepse pavarësisht se këto janë zgjedhje vendore, në 14 maj do të vendoset fuqia e bashkëpunimit mes qeverisë qendrore dhe qeverive vendore, do të vendoset aftësia materializuese e shumë planeve që ne kemi për të gjitha bashkitë. Dhe pa tjetër, këto zgjedhje kanë dhe një komponente tjetër që nuk mund të anashkalojmë dhe askush nuk mund të afshe. Dhe të përpijet të afshe është njësoj si struci kur fut kokën në rërë, që në 14 maj njerëzit duhet absolutisht të qëndrojnë në krahun e durit historisë. Dhe krahu i durit historisë nuk është thjesht në këtë moment Partia Socialiste, por është të qëndrosh në krah të aleancave strategjike të Shqipërisë. Zoti Rama, gjatë takimeve elektorale ju keni thënë qytetarëve që nëse do votoni kandidat demokrat apo kandidat të opozitës, ju nuk do të bashkëpunoni me këto bashki. A është kjo një formë presioni ndaj votuesve? Shiko, e para unë nuk kam folur as për kandidat kundërshtar, as për kandidat të opozitës, kam folur për kukulla të një çifti ku kemi një non grata të shpallur nga
aleati ynë më i madh strategjik. Kemi thirrje të përsëritura të aleatit tonë më strategjisht të bashkuara për të bërë shumë kujdes në këtë pikë, sepse natyrisht zgjedhja është e shqiptarëve, por edhe cilësia e marrëdhënieve dhe natyra e raporteve me Shqipërinë është e aleatëve tanë. Ata e vendosin se çfarë natyre kanë raportet e tyre me ne në momentin kur një individ i shpallur non grata dhe një individ do si do, asnjë individ që ka pasur pak pushtet, por një nga individet më të rëndësishëm të historisë të vendit në këto 30 vite, mban damkën e personit që është i padëshirueshëm. Dhe kuptohet që kjo e bën shumë të vështirë ndër veprimin, por ka edhe një komponente tjetër. Kjo nuk është presion. Kjo është një mënyrë për t'ia thënë drejt për drejt njerëzve që shikoni sepse do të jeni pamundur bashkëpunimi, jo sepse nuk do duam ne që të mbështesim komunitetet, por sepse këta kandidat nuk janë vënë aty për të zgjidhur hallet dhe problemet e komunitetit dhe për të çuar më tutje punën që ne kemi bërë në këto bashki, por janë aty për të krijuar oaze të luftës politike, për të ngritur barikada me qeverinë qendrore dhe për t'i trajtuar bashkit si pengje lufte. Kështu që ne do të bëjmë tonën në çdo bashki, por do ta bëjmë tonën siç e kemi bërë për shembull për Shkodrën, ku e kemi pasur zero bashkëpunimin me bashkin, jo për faktin se ne nuk kemi dashur të kemi bashkëpunim në gjithë këto vite, por për arsye se ka dhe një element tjetër që kandidatët e këtyre forcave i përkasin një familje, po themi, të shturur politike, e cila kur nuk ka pasur aftësinë të drejtoj në funksion të njerëzve dhe në funksion të komuniteteve, sepse nuk ka një rast. Dhe urdhëroni juve që jeni, ma thoni, më tregoni, thoni jo e keni gabim, sepse ka një rast. Është kjo bashki këtu në teritorin e Republikës së Shqipërisë? Apo është ajo ish komun aty, ku kur këta e kanë pasur drejtimin, kanë sjellë ndonjë ndryshim? Jo, përkundrazi, kanë sjellë vetëm degradim. Shkodra sot është i vetmi qyteti i Shqipërisë, dhe këtë e them me përgjegjësi, ju i keni kamerat, shkoni dhe shikoni çfarë bëhet në qytetet e Shqipërisë, ku plerat rrinë mbi kazan me ditë tëra dhe nuk mbliden. Njësoj si qishin në bërtër Shqipërinë kohë më parë, për para sa ne ta vendosin prioritet e pastrimin e Shqipërisë dhe pastërtin e mjediseve tona urbane. Kështu që është një situatë e jashtëzakonshme, sepse zgjedhja është midis një force të madhe politike e cila ka treguar se çfarë ditë bëj, jo se kemi bërë gjitha mirë, absolutisht jo, dhe që ka treguar mbi gjitha se ka vullnetin të bëj edhe më shumë akoma, në një Shqipëri e cila, si shtash ekonomikisht, po hynë më në fund në një cikël të ri, dhe politikisht është një vënd që s'ka qënë kur më i respektuar, s'ka qënë kur më i rëndësishëm në rajon dhe në tryezën e madhet përbashkët të komunitetit politikë evropian. Kështu që për gjitha këto arsye, unë besoj që si çoja unë apandisitin tim, duhet që shqiptarët heqin të... Zoti kryeministër, keni evidentuar zonë... ...të Shqipërisë që është, si që thonë Shqipë, zora qore, me dy vrima apo me dy koka. Zoti kryeministër, pavarësisht kundërshtarit tuaj politik, a është etike, morale dhe ligjore që kryeministri vini ta bëjë këtë thirrje? Çfarë? Ju thatë Dina Mallakastër që nëse nuk do votoni Partinë Socialiste. Jo, ligjore, por çdo më thonë kjo është etike, ligjore, çdo më thonë. Që kryeministri vini të bëjë thirrje që qytetarët mos dalin për të votuar. Zoti kryeministri, jo, qytetarët mos dalin për të votuar. Unë kam folur një porcioni të elektoratit të anës tjetër, për cilin kam shumë respekt. Atij porcioni të një të djathtë që vjen nga i
historia, vjen nga inercia një historie caktuar dhe që ka blokimin e vet psikologjik për të imagjinuar se mund të votoj për Partinë Socialiste. Dhe ndërkohë, ajo është një djathë e cila ka në ADN-n e vet një lidhje shumë fort në Shtetet Bashkuara. Por nga ana tjetër, është një djathë e cila ka në ADN-n e vet dhe një komponent shumë të fort besnikërie ndaj historisë Partisë Demokratike, e cila sot nuk ekziston më dhe s'ka për të ekzistuar më as nesër në formën që e kemi njohur deri dje. Dhe ju kam bërë thjesht një këshill që ku do dilni? Ku do dilni ndaj kalon ai? Ku do shkoni? Do shkoni të merrni fletën e votimit edhe të vini shenjën e aprovimit për likën. Kështu që kjo ka qenë. Ndërkohë që patjetër që opsioni i parë është që të votojnë dhe do të ketë shumë nga ata. Jam i bindur që do të votojnë për kandidatet tanë, sepse është një zgjedhje shumë e thjeshtë. Kë do marrim në punë për 4 vite të ardhme për të shërbyer komunitetit, për të na pastruar rrugët. Zoti Rama, keni evidentuar zona problematike ju si Parti Socialiste sa i takon le të themi një acarimi gjatë ditës së zgjedhjeve dhe si do të veprohet, si do të veprojë qeveria në këtë rast? Nuk këto histori të acarimeve dhe të kërcënimeve janë histori të njohura, ka vite që i dëgjojmë dhe i keni parë që e vetmja pasojë që kanë sjell është ndryshkja e dhëmbëve të atyre që përdorin dhëmbët për të kërcënuar, për acarime, për gjëra të kësaj natyre. Zoti Rama, do t'i rikthehemi edhe një herë kundërshtarit tuaj politik. Ju thoni se nuk konsideroni Berishën dhe Metën si kundërshtar, ndërkohë në të gjitha banderolat në qytete keni në posterat e tyre po këto dy figura. E nga ana tjetër në retorikën tuaj në takimet elektorale gjithmonë e krahasoni veten tuaj me Berishën e 10 viteve më përpara. Ju duket e drejtë kjo që vazhdoni ende dhe ju premtoni shqiptarve gjëra më të mira se në 2013, ndërkohë që keni Jo, zonjo. Nuk jeni gabim shumë dhe nuk keni ndjekur si duket me vëmendje atë që ne themi. Unë s'bëj asnjë krahasim sepse është ofendim për mua dhe është ofendim për socialistët që unë bëj krahasime mes meje dhe non gratave apo një zorre qorre që është në trupin e Shqipërisë si një torturë e vazhdueshme dhe që Shqipëria po e adreson sigurisht, por që duhet ta operoj përfundimisht në mënyrë të caktuar. S'bëjon asnjë krahasim dhe unë nuk flas për unë flas për sot. Rrogat po rriten sot. Dhe po rriten siç nuk janë rritur kurrë. Dhe që Shqipëria do të kishte një rrogë mesatare 900 euro në një moment kur ka dalë nga fest me tërmet, me pandemi, me luftën, inflacionit e tjere tjere, këtë nuk besoj se mund ta imaginon dhe tjetër kushe jo më ta bënte, përveç Partisë Socialiste. Kështu që, së bërëm fare nga to, unë nuk krasom në poster, është e ardhmja dhe e shkuara, ka gjithë thjeshtësh, kjo nuk ka lidhje fare me asgjë tjetër. Ne nuk e zgjedhim se kush janë kundërshtarët tanë. Kundërshtarët tanë i zgjedh vota. Kështu që ka një pjesë shqiptarëve që fatkeqësisht vazhdojnë të zgjedhin njerëz cilët duhet t'i kishin dërguar me kohë të shikonin hallet e tyre dhe të merreshin me problemet që kanë me drejtsinë, të cilat janë probleme që nuk kanë për të zgjidhur kurrë si çudia që zgjat pak ditë, sepse drejtësia vonon, po gjithmonë më pak ka shansin të arti arroj ta njerëz, dhe do të shikoni që drejtësia do të veproj me pa tjetër më herët sa vonë. Por ajo që mua më neverit më shumë, është që këta njerëz kanë vënë në pikpytje dhe kanë pasur kurajon dhe kanë arritur të marrin me vete një pjesë të shqiptarve në raport me misin dhe me domosdoshmërinë strategjike të marrëdhënieve me Shtetet Bashkuara dhe me aleatët tanë, me partnerët tanë, sepse
vërtet Bashkimi Evropian nuk ka një normë të tillë si shpallja non grata e një individi, por që jenë sigur që nuk ka derë që hapet askun për këta, askun. Jo votat marrin këta, po të marrin, nuk e di dhe më thënë, nuk ka derë, dhe ne kjo është një shmënduri që të diskutohet kjo gjë, dhe njerëzit do të ndajnë nga këta, sepse nuk është puna e një njeriu dy njerëzve, është puna e një fryme, është puna e një mënyre të të bërit politikës, është puna e një historie të dhimshme që duhet pa tjetër të ndëshkohet nga shqiptarët dhe ndëshkohet. Zoti Kryeministre, cili kryetar bashkie në gjykimin tuaj ka punuar më mirë se sa ju ishit kryetar bashkie? Këtë da thonë, më mirë se unë, janë kote ndryshme, janë është një soj si të bashkëkrahasime mes sportistës, kohë është ndryshme, shumë e vështirë të bashkëkrahasimet, por se kush ka punuar më mirë, do të tregojnë në qytetarët me votën e tyre. Drama, ju keni zgjedhur një formë ndryshe të bërit fushat. Po, dhe për këtë formë ndryshe kemi qenë sot këtu edhe kryesisht sepse kemi bërë një bilanc të pemëve që janë mbjellë, pemëve që do mbjellin dhe synimi është që të arrim të mbjellim në këtë fushat mbi 25.000 pemë në gjithë Shqipërinë. Shoh që ka disa që tallen me këtë, se thonë kjo ç'është kjo, se politika, që për të që është politika, shurë, luft, rëmuj, shpenzime për të këthyrë pastaj në mbeturina. Kështu që është një fushat për ne e pastër, e gjelbër, e them drejten është fushata më e qetë që ne kemi bërë, edhe do kështu da bëjmë dhe në fundë. Nuk ka sharje, nuk ka zhurma, nuk ka konflikt. Ka një pikë të përbashkët me kundërshtarët. A po, vërtet? Se po mbjellin ata pemë? Jo, përsa i përket aspektit të publikimit të postrave në kryeqytet dhe në qytete të tjera. Ju dini se keni një koment pak nga posta që është publikuar gjatë ditës së dieshme nga kandidati i koalicionit Bashkëfitore Milen Kuliçi në kryeqytet në 2 kishë. Nuk kam asnjë koment sepse është humbje kohe dhe është vërtet edhe një lloj ofendimi për votusit që të merren konsiderat edhe të analizohen dhe të trajtohen individ të cilët përtej të gjithave, përtej dëftesave të shkollës që ju mungojnë, përtej gishtave të mesit që i ngatrojnë me nuk e di se çfarë dhe nuk e di se me cili mision. Këto janë gjëra që mua së më bëjnë shumë përshtypje për faktin se këta njerëz ka një problem shumë më të madhë. Shumë më të madhë. Këta njerëz janë vënë në dispozicion si parfum për zorën qore. Janë vënë dispozicion si maska për zorën qore. Janë vënë dispozicion si kukula për zorën qore. Dhe jo për një zorë qore që thjesht përfaqëson një alternativ të kalbur, por një zorë qore që thash është një apendicit në trupin e Shqipërisë që i shkakton trupin të Shqipërisë shqetësimet herpaseshme dhe mbi të gjitha, që ka bërë Shqipërinë shqetësim për shkak të tyre edhe të partnerve dhe të aliatëve të armët me Israelit. Kjo është gjë e mëre. Do më thënë, mund mos kesh dëftesën, punë e madhe shumë mund të angresh dhe gishtin e mesit në një moment se mund të gjykosh që kjo është gjëja e duhur për të treguar nuk e di se çfarë, mirë, keq. Okej, këto janë gjëra që si tush i kalojnë, por ti japësh fytyrën surrëtorëve të shkuarës që janë në sheshin e betejës për të marrë peng të ardhmen e vendit për hallet e tyre personale. Kjo është e pajustifikueshme, kjo është e papranueshme dhe kjo është e pavotueshme.
Zoti Rama, në Durrës që thashë do kemi një akademi sportive për të rit. A lidhet kjo mundësi me në Britani dhe është kjo një skuadër britanik-angleze? Do ta them në momentin kur do të firmosim, sepse akoma nuk e besoj dot që do ta firmosim këtë marrëveshje. Londinezë, Chelsea. Dhe nëse doni të bëni kështu të bëni hamendje, keni deri në orën deri sot në mbrëmje. Mundësinë që të hyni në garë. Ta bëni domethënë atë hamendjen tuaj, do bëjmë një short pastaj edhe 11 bluza të lojtarëve të preferuar të asaj skuadre. Kush do fitoj nga shorti, do t'i marri të firmosura me dedikim, me emër nga filani apo nga filani. Kështu që është një nga skuadrat më të mëdha të botës, kemi diskutuar.